Italiani që se aksioni ju e lidit më tepër me problemet e Sali Berishës. Tani, zdo politikan që thrisin, ndoshta është edhe pyrje parazitare kjo që bion, se zdo politikan, po thrisin Flamurin për shumë, do thoshte që qa mendon të jetë gjithë, si që i thota i gjerat. Por unë të kam thirur ty dhe dua, ndoshta, ti më thua që është dhe kjo frikë, që aksioni ju e lidit më tepër me problemet e Sali Berishës. Me drejtsinë, se sa me mënyrën se si majoranca ju mohon të drejtat. A mund të shpjegoni qytetarëve pse kjo betejë ju keni nisur është për të mirën e tyre dhe jo për të mbrojtur doktorin dhe dhëndën e tij që është në burg? Nuk ka asnjë lidhje dhe pa diskutim që kjo ngjarje apo themi me doktorin me Sali Berishën ka ndodhur pasi opozita e ka nisë këtë aksion parlamentar, apo pasi ka ndodhur disa kufizime të drejtave kushtetuese të opozitës në parlament. Pra, pse lidhet kjo me qytetarët dhe nuk ka të bëjë as me logjikën e, po themi, Sali Berishës, apo as me një përfitim të nivelit të drejt për drejt politik që mund të ketë opozita, përveç se, po themi, roli i saj kushtetues dhe mbrojtjes interesit publik, që është detyrim i çdo deputeti në pa diskutim dhe i të majorancës, po sidomos e deputetëve të opozitës. Tani, pse lidhet kjo me qytetarët dhe cilat janë kërkesat tona për ta riktheksuar? Pra në çdo rast ne nuk kemi asnjë element që ka të bëjë me çdo ngjarje tjetër që është jashtë parlamentit, për te parlamentit, në institucione tjera apo kudo në shoqëri. Ne po kërkojmë të drejta që na garanton kushtetuta. Pra kushtetuta është ajo që na mban bashkë apo jo. Dhe që ka krijuar këto institucione përfshirë edhe parlamentin. Ne kemi kërkuar për të rikthyer në vëmendje të publikut tre komisione hetimore parlamentare së fundmi dhe kemi bërë propozim për rikompozimin e komisionit të reformës. Ja, jeni gjitur ju aty të gjithë. Të reformës. Ajo mbyllën dy herë të gjitha u fut aty. Vim edhe aty se e rëndësishme. Edhe ty të dhanë një dorë nga poshtë Flamuri. Pam për të folur. E rëndësishme është që nuk më pëlqeu, se ka një gjë edhe mund të ishte ndryshe. Media afër doktorit e kishte thënë që ka teori që dhe fitore se na vendoset e dorën në. E rëndësishme është që nuk më pëlqeu. Jo, nuk i the, po e kishim po them tu për herë të parë, po e kishim fruar. Por un po të them që mund të ketë shumë njerëz që mund ta kenë dashur atë. Un jo, okay. Nuk po them se më thot në gjë për ta kaluar me pikë. Ta kaloj me batut këtë. Tani të vi këtu apo po vazhdoj logjikën pas herë kthehemi te dita e sotme. Pra çka ka ndodhur? Publiku dhe ju e keni ndjekë që në seancë plenare nëpërmjet kryetarit të grupit parlamentar, Partia Socialiste tha në momentin që u shty afati Komisionit të Reformës Zgjedhore, që do shtym afatin në këtë seancë dhe seancën tjetër do pranojmë propozimet tuaja për ndryshimin e përbërjes së komisionit. Komisioni Reformës Zgjedhore ka thuajse 2 vjet që funksionon në parlament, por nuk bën asnjë punë. Kur nuk bën asnjë punë, të largojnë nga puna, apo mbani njeriu pas bërë asnjë punë, të vi kot. Mi jep rrogën, thotë edhe këtë vit, ma jep, e u bë 6 muaj, u bë dhe 6 muaj tjera, u bë dhe një vit tjetër, nuk ka më sens. Pra, ndërkohë që prioriteti opozitës, dhe këtu po themi të gjithë opozitave, apo të gjithë atyre që mbajnë për opozitë në publik, është reforma zgjedhore. Ndërkohë, puna e Komisionit të Reformës Zgjedhore është stopuar pa bërë jo vetëm asnjë produkt, por asnjë mbledhje. Asnjë mbledhje përmbajtësore, duke bllokuar. Nga ana tjetër, në seancën në të cilën duhet apo Edi Rama tha që duhet të ketë një lloj solemniteti, siç ishte seanca për kalimin e rezolutës për ngjarjet në veri të Kosovës, kryetaria e parlamentit i kaloi po themi në shkeljet të rregullores, në shkeljet ligjit, në shkeljet kushtetutës, rrëzimin e komisioneve hetimore dhe lejimin e përbërjes së komisionit të reformës zgjedhore ashtu siç ishte. Pra pse kanë interes komisionet? Jemi okay. Të ndalojmë. Tani të vim pse intereson për qytetarët jo, se e mbylla 2 minuta. Po. Një minutë që të futim në analizën se po. Ti je shumë i qartë, bile dhe unë. Deri tani ta deklaroj me pak fjalë që unë nuk e kuptoj se si mundet opozitës të ndalosh komisionet hetimore. Po vetëm do të më jesh 2 minuta dhe unë të bëra pyetjen. Një pyetje shumë e rëndësishme që pse i intereson qytetarëve, që është instrument i rëndësishëm komisioni hetimor dhe pse i intereson qytetarëve. Jo, beteja, për shembull, edhe beteja. Për komisionet pa diskutim. Po beteja është për të drejtën, ne po protestojmë për një të drejtë që na i dhanë Konstituta. Tani pse i intereson edhe e mbylla? Pse i intereson qytetarëve komisionet hetimore?
Ka akuzë në punë në publik që, për shembull, komisioni ti mor për çartra e Ramës. Ka një akuzë në publik që ni thoj me rëndësishme do të them më të rëndësishme. Që ti dëgjoj publiku gjerë. Ja do të them tani. Ka një akuzë në publik që ndodhi pas rrjedhjes së dënave nga ajo që quhet nga iranianët, që janë shpenzuar 20 milionë euro për çartrin personal të Ramës apo jo? Rama thot nuk kam shpenzuar asnjë para. Kanë të drejtë qytetarët din për paratë veta? Ne për punë paguemi fundit, sabe. Pra ju e kini këtë... Ne themi komisionet i morë parat për kontroluar parat për qartëre. Një. Dhe nuk lejohet. Po, një. Komisionet i morë për portin e Durrësit. Është dhënë një prej pasurive publike më të rëndësishme në këtë vënd. Një kompanie e cila nuk dihet kush është, e cila është dhënë pa diskutim, pa asnjë përfitim për shtetin, dhe që i janë falur më shumë se sa 1 miliard euro. Kërkojmë komisionet i morë për rrjedhjen e të dhënave nga patronazhistët, tek rrjedhja e dhënave personale, tek targa, tek rrjedhja e dhënave bankare, dhe që kulmoi për ne me rrjedhjen apo me ndryrjen në sistemin Teams, që flitet, diskutohet në publik, që ne kemi të dhëna që këto ndryrje bëhen për të favorizuar personat caktuar nga hetimet e spakut, se ju i keni parë hetimet dhe publiku i ka parë, që kjo strukturë e përdor të dhënat e Teamsit për të dhëna personale, a kemi për të dhëna po themi si provë për personat caktuar. Kemi kërku komisionet i morë për 4 koncesionet në shëndetësi. Të kuptojmë sot që diskutohet në kuvënd, ministria me më shumë buxhet është ministria e shëndetësisë për shkak se pjesën më të madhe të buxhetit e marrin 4 kontratat koncesionare. Pra ju keni gjithsej përmendët më të rëndësishme 8 komisione. Ke është komisioni i dhe parlamenti me Gonigal. Dhe parlamenti do t'ju thoni njerëzve ata kushtetuese. Nuk pranon asnjëri. Asnjë më zero. Pra gjykata kushtetuese thotë që nuk është në kompetencën e shumicës të vendos nëse i takon apo jo, është e drejtë e partisë parlamentare. A ka të drejtë? Unë mendoj që analiza ju është perfekte, por ne po flasim tani për një moment që është shumë i rëndësishëm. Kjo opozit që kemi, e unë i kam më pas këto pyrjet, që e kam për Salianin direkt, o zotrin dojtë mu, pritani, okej, të gjitha këto vojzë Rama ka për këtë qëtat jo, po ju, ku jeni, dhe ne do flasim. Por, kemi një moment shumë të rëndësishëm. Nëse një opozite, qoftë opozita me dobët në botë, i ndalon ti komisionet e ti more, ajo nuk ka i pret gjuhën, nërsi me i pret gjuhën. Le tjetë e dobët mo, e dobët, si që është kjo opozit. Ne nuk e ndërtojmë dotë. Por i pret gjuhën, e ndalon, i thua stop, e mbyll. I mbyll derën mo, të ju i brenda. I mbyll derën të shprejt me komisionet. Ne komisionet e ti more. Po themi komisionet e ti more zgjodha këta unë, se këta kishin temat rëndësishme për komisionet e ti more. Atere, pse ka frikë kjo majorancë?